Shkurt e Feza Behluli pati një takim të ngrohtë me presidenten Vjosa Osmani. Biseda u fokusua tek arti, sakrifica dhe forca e gruas në shërbim të shtetit. Presidentja Osmani vlerësoi kontributin dhe angazhimin e grave në shoqëri, duke theksuar rëndësinë e rolit të tyre në ndërtimin e një shoqërie më të fortë. Këngëtarja shprehu mirënjohje për mundësinë e këtij dialogu të drejtë për drejtë, duke e konsideruar një moment të veçantë dhe frymëzues. Takimi u zhvillua në një atmosferë të hapur dhe miqësore, ku diskutimet nxorën në pa rëndësinë e përkushtimit dhe bashkëpunimit. Në takim morën pjesë edhe 8 persona të tjerë, duke e bërë ngjarjen më të gjallë dhe të veçantë. Ngjarja u përshkrua si një moment inspirues dhe motivues për të gjithë të pranishmit, duke lënë një mesazh pozitiv mbi rolin e grave, artin dhe bashkëpunimin në shërbim të shtetit. Nëse ju pëlqeu kjo video, shkoni në kanalin e YouTube-it Big VIP Albania Kosova, që e gjeni në bio. Mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziljes që të informoheni për videot më të reja.